Shkëndra, milion para, lek të shqiptarëve të paguara nga taksat e tyre, janë vjedhur, shpërdoruar dhe zhdukur pa lënë asnjë gjurmë nga qeveria në bashkëpunim me oligark dhe me kompani pa përgjegjshme, të cilat në vend që të bëjnë pastrimin e segmenteve rrugore nga dëbora dhe trajtimin e tyre me krip si pas kontratave përkatëse, kanë vjedhur parat dhe po i shiojnë ato në pushime luksi në vendet të nxehta së bashku me zyrtarë dhe politikanë korruptuar. Unë i bëj thirrje sot prokurorisë të nis pas një vonesë hetimet se ku kanë shkuar lekët e taksa paguzve shqiptarë që kanë përpirë këto kompani dhe të marrin përgjegjësi penale një për një drejtusit, pronarët e këtyre kompanive dhe zyrtarët përkatës, duke nisur nga ata që kanë nënshkruar kontratat e deri tek ministri dhe çdo autoritet tjetër shtetëror, në mënyrë që kjo vjedhje që përëndon sot mbi shëndetin, mbi gjendjen e mira familjeve shqiptare të izoluara nga bora, në veri, në veri lindje, në jug lindje dhe në jug, mos mbetet pa përgjegje. Dhe që këto para, t'i rikthehen arkës shtetit, t'i rikthehen taksa paguzve. Ndërkohë dua të falenderoj 10 aktivistë shoqërisë civile dhe të Partisë Demokratike, të cilët në veçanti në 72 orët e fundit, duke sfiduar kushtet e vështira atmosferike, ja kanë dalë që të çajnë izolimin nga bora të disa për shatrave më të varfër të Shqipërisë dhe të furnizojnë ato me ushqime dhe medikamente bazë. Kjo gjendje e rënduar të ftohti është përjetuar shumë keq edhe nga qindra studentë të ngujuar në disa prej universiteteve kryesore dhe fakulteteve kryesore të Universitetit të Tiranës, atij të Politeknikut dhe Universitetit të Tiranës dhe Universitetit Bujqësor. Përkundër këtyre kushteve të vështira, me një imensi kriminale, në vend që të lehtësojnë sado pak gjendjen e studentëve të ngujuar, Edi Rama ka urdhëruar ndërprerjen e dritave, ndërprerjen e ngrohjes dhe ndërprerjen e furnizimit të tyre me ushqime, si dhe ka përdorur policinë e shtetit dhe policinë e Safet Gjicit, që në efekt janë e njëjta gjë, për të dhunuar studentët dhe hapësirat universitare. Kjo është një shkelje flagrante e ligjit, e cila është ndërmarrë vetëm me urdhër politik, vetëm me urdhër të Edi Ramës. Deklarata e djeshme e ministrit Leshaj është një deklaratë papërgjegjshme. Dhe unë ftoj prokurorin të nis pa asnjë vonesë hetimet. Në radhë parë për Skerdi Dafën, militantin e Partisë Socialiste, ish drejtorin e postës dhe tatimeve në Elbasan, i cili në shkelje totale të ligjit ka kërkuar praninë e policisë shtetit, duke superuar, duke shkelur ligjin, duke marrë kompetencat që nuk i takojnë, kompetencat cilat i takojnë me ligj vetëm titullarit të institucionit, që është rektori. Përshëndes sqarimin e qartë publik që rektori Mynyr Koni ka bërë në këtë rast, ku ka dënuar aktin e pandodhur më parë, edhe në kohët komunizmit, edhe në kohën e lëvizjes studentore, të futjes së policisë në ambjentet universitare dhe në auditore, dhe pyes prokurorin se çfarë pret të nisë me një hetime dhe të marrë pandehur Skerdi Dafën për shpërdorim detyre, si dhe të hetoj të gjithë zinxhirin komandues policisë shtetit, duke nisur nga operativët në terren, e kushdo i ka urdhëruar për të bërë vegla, për të goditur bijtë dhe bijat e shqiptarëve, studentët, disa për cilëve janë plagosur si rezultat i veprimëve të policisë. Do të theksoj fare qartë që ne jemi vetëm një vend në Europë dhe një nga vetëm vende në botë ku policia është futur në ambiente universitare për të dhunuar studentët, të cilët po ushtronin të drejtën e tyre kushtetuese dhe ligjore, pra që mbrohet me kushtetutë dhe me ligj, të manifestimit paqësor apo të protestës paqësore. Konkretisht, ligji për arsimin e lartë, i miratuar nga kjo majorancë, në nenin 5 e thot qartë që ndërhyrja organeve të rendit publik në mjediset akademike bëhet me kërkesën ose lejnë e titularit institucionit arsimit lartë
vetëm në rastet e kryerjes së një vepre penale flagrante, në rastet e fatkeqësive natyrore dhe gjendjes jashtëzakonshme, organet e rendit publik kanë drejt të ndërhyjnë edhe pa lejen e titullarit të institucionit arsimit të lartë. Cënimi i paprekshmërisë së institucioneve të arsimit të lartë ndëshkohet sipas legjislacionit në fuqi. Ky është ligji, dhe i bëj thirrje prokurorisë të veprojë më një herë. Me heshtjen e saj deri sotme, ajo provocë është bashkëfajtore dhe po aq bashkëfajtore sa falangat kriminale të policisë private dhe të policisë shtetit në shërbimin e një urdhri kriminal të një njeriu që ka humbur tërësisht arsyen dhe legitimitetin para shqiptarëve të një të marri i cili ka urdhëruar dhunimin e studentëve dhe protestës të rëtishme. Duhet të theksoj dhe njëherë në bështetit tonë totale për çdo veprim studentëve në mbështetje të kërkesave të tyre drejta dhe në këtë kuadër opozita, deputetë të opozitës do të vazhdojnë të mbrojnë me gjitha format dhe mënyrat të drejtën e tyre për të protestuar në mënyrë paqësore. Java që sa po lan pas është dominuar nga këto dy ngjarje kryesore, nga mbulimi i Shqipërisë nga ftohtit e dëbora dhe braktisja totale e mira, e dhjetra mirave familjeve nga qeveria, e cila nga njëra anë parat për mirëmbajtjen e rrugëve i ka dhënë me kontrata apo me PPP një grupi i oligarkëve dhe kompanisë të korruptuara, dhe nga ana tjetër tani që kjo është provuar si një vjedhje ashiqare, nuk po lëviz gishtin për të ndihmuar këtë familje. Dhe së dyti, nga përshkazimi i protestës studentore për të realizuar kërkesat e tyre të drejta dhe dhunimi i paprecedent i ambienteve universitare dhe i studentëve nga policia shtetit dhe policia private. Duhet ta them fare qartë që këto shkelje flagrante të ligjit po e shtyn vendin drejt një konflikti civil. Nuk mund të rrim pafundësisht duke pranuar dhe gëlltitur një sjellje të tillë harbute, kriminale, nga gjandarët privat dhe shtetëror të Tiranës. Nuk mund të pranojmë që pasi kanë vjedhur dhe zhvatur paratë e prindërve që duhet shkonin për kushtet në arsimin e lartë, paratë e taksapaguesve që duhet shkonin për pastrimin e rrugëve, paratë e shëndetësisë që duhet shkonin për pacientët, paratë e infrastrukturës që po shkojnë në konto sekrete bankare, tani të dhunojnë dhe fëmijët tanë, të dhunojnë studentët. Ndaj, duhet ja them fare qartë sot Edi Ramës. Ndal me njëherë represionin ndaj studentëve të ngujuar në protestën e tyre të ligjshme në ambjetën universitare. Ndal me njëherë dhunën psiqike dhe fizike ndaj tyre. Jepi fund blokimit të futjes ushqimeve dhe ujit në ambientet universitare ku po zhvillohet një protestë dinjitoze europiane. Çdo shtyrje më tejshme në këtë drejtim do të shtyjë vendin drejt një konflikti civil me pasoja paparashikueshme. Kur qeveria e para dhunon dhe pushon së respektuari ligjin, popullit i lind e drejta të reagojë me gjitha format dhe mënyrat, veçanti kur dhunon fëmijët dhe të rinjtë e shqiptarëve. Këto ngjarje të rënda, për fat keq, kanë të rrequr vëmendjen nga skandalet e reja të përditshme të qeverisë Edi Ramës. Ndonë se është kapur në flagrancë në vjedhjen, në megavjedhjen e Unazës së Re, në 20 milion euro për kilometër, pagarë, në zhvendosjen e lumit të Lanës bashkë me Erjon Velijajnë, për të favorizuar trafikantin e drogës dhe pianin e tij 60 milion eurosh, duke prishur shtëpitë mbi 200 familjeve. Në vend që të kemi sot zyrtar dhe politikanë të arrestuar për këtë aferë, po përgatitet përfundimi i tenderit, i ri tenderimit të pjesës së kapur në flagrancë nga opozita, media, madje edhe media ndërkombëtare, në këtë rast Zëri Amerikës. Për dy ditë me radhë kjo e fundit ka denoncuar se si ka zbuluar se si, jo vetëm shteti ishte në djeni, po shteti është pjesëmarrës, qeveria Edi Ramës është pjesëmarrëse në procesin e falsifikimit. Kjo vërtetohet nga fakti që kompania ka aplikuar për marrjen e licencës shqiptare, pra njësimin e licencës, 5 ditë
para se të regjistrohej në Shqipëri, dhe se ky njësim licence është bërë në shkelje flagrante të ligjit gjatë fundjavës, ndërkohë që koha minimale që kërkohet për licencimin e një kompanie të tillë, për njohjen me dokumentat dhe licencimin e një kompanie të tillë, është të paktën 3 ditë pune. Është e qartë për çdo shqiptar se i vetmi person që ka fuqinë të detyrojë komisionin e dhënies së licencave në Ministrinë e Infrastrukturës, si dhe të mundësoj një regjistrimin një kompanie me letra false në qendrën kombëtare të regjistrimit, të detyroj agjensin e prokurimit publik të kryejë një procedur falso prokurimi me letra falso dhe pastaj të vërsul policinë e shtetit dhe autoritetet lokale bashkinë e Tiranës për të goditur pronat dhe vetë qytetarët e Unazës Re, njeriu i vetëm që gëzon këtë pushtet në Shqipëri është kryeministri i vendit. Pra në këtë rast është Edi Rama. Hetimet për Edi Ramën, Damian Gjiknurin, Afrim Qendron duhet të kishin nisur prej kohësh. Ne sot duhet të kishim 10 të arrestuar për këtë shkelje flagrante të ligjit. Heshtja dhe mosveprimi i prokurorisë e bën atë bashkëfajtore. E bën atë bashkëfajtore dhe bashkëshkelës të ligjit. Sot, çdo shqiptare ka të qartë. Sepse një vit më parë u emrua Arta Marku. Sepse ajo, me nxitim zëvendësoi të gjithë kreret kryesor të prokurive në vend, kjo është një aferë korruptive, e cila i vë kapakun pyetjes se ku ka përfunduar reforma në drejtësi. Dua ta bëj të qartë se për Edi Ramën, Damian Gjiknurin, të gjithë dëpunësit e tjerë të arrëshës dhe të gjithë përfitusit e këti tenderi korruptiv, do të veproj paketa antimafia që ditën e saj të parë. Jo vetëm ata do të përgjigjen para ligjit penal, por pasuritë e tyre nga Surreli në kontot bankare në Singapur, një ishujt Cayman, në Delaware e kudo tjetër, do të nënshtrohen ligjit antimafia me rrëtësin më të madhe. Por duhet t'i bëjt qartë po kështu se për shpërdorim dhe tyre, do të ndiqen penalisht të gjithat zyrtarë të policisë kriminale, apo të prokurorisë, të cilët derin sot me gojkyqin e tyre, janë bashkëpjesmarës në këtë vjedhje historike, në këtë korrupsion dhe pastrim parash që ka emrin, firmën dhe vullën e përfitusit kryesor Edi Ramës. Duke mos u mjaftuar me këtë, siç ka zbuluar media ditët e fundit, është përgatitur dhe manipulimi, rimanipulimi i këtij loti të tenderit korruptiv të Unazës Re, ku gjithë e keni parë se me qëllim që të përjashtohet një gare ndeshme, janë bërë kërkesa qesharake si ajo për një vinç tonazhit prej 450 tonësh, që tregon se kaq e madhe është arroganca e Edi Ramës, kaq i madh është kapari i paguar për Unazën, se asgjë nuk e ndal pa çuar deri në fund vjedhjen dhe grabitjen tek Unaza e Re. Qëndrimi i Partisë Demokratike, qëndrimi i opozitës është i qartë dhe i prerë. Ky tender duhet anullohet i tëri, të zhbirilohet ligjërisht dhe çdo kusht përfundoj para drejtësisë. Çdo hap e veçanti të tilla si ky, me rezultatet paracaktuara, me vinça 450 tonësh, që vijnë aty vetëm për të tërhequr peshën e rënd, kamionin me para që Edi Rama është i vendosur ta depozitojnë kontot sekrete bankare, meriton përgjigjen më të rrepë dhe më të ashpër nga banorët e Unazës, dhe ne do të jemi aty në krah tyre për të mbrojtur bashkë me ta ligjin, kushtetutën dhe pronën e tyre. Një tjetër çështje që ka kaluar pa vëmendje është raportimi se në hetimin e grupit kriminal të Bajrave është konstatuar përpjekja për të shkatruar provat që e lidhin të grup me zyrtar të lartë shtetëror dhe politikan të lartë socialist. Edhe ky është rast për të nënvizuar se si është gremisur drejtësia shqiptare që në momentin që Edi Rama ka kapur prokurorin dhe përmes
prokurorëve të kapur, po mundohet të ndalë tre hetime kryesore në shqit blerën e votës. Atë të 20 milion eurove të Sajmir Tahirit të grupit Habilaj, dosjen e famshme 339, ku ka ndalë, si Maja Esbergu deri më sot, Vangjush Dako në bashkëpunim me grupin Avdyleve, dosjen e Dibrës, ku Damian Gjiknuri dhe hierark lartë socialist janë përfshirë drejt për drejt manipulimin, shitblerjen e votës dhe përdorimin e palishëm policisë shtetit në zgjedhjet e shtatorit 2016. Dhe tashmë, edhe aferën e grupit kriminal Bajrave, i cili është kontaktuar dhe përdorur nga politikanët lartë socialistë së fundmi në zgjedhjet e vitit 2017. Nëse në këto hetime të regjistruara zyrtarisht me provat të bëra tashmë publike nga media dhe nga vetë prokuroria në procesin gjyqësor të dosjes 339, nuk do të ketë përparim domethënës. Nëse këta zyrtarë të lartë, politikanë të lartë socialistë, duke përfshirë Vangjush Dakon, Damian Gjiknurin, nuk do të vendosen para drejtësisë për krimin e rënd të shitblerjes votës në bashkëpunim me organizatat kriminale. Kjo do të ketë pasoja të parikuperueshme në përballjen midis qytetarëve, opozitës dhe një qeverie tërsisht të delegjitimuar dhe të provuar katërcyprisht para syve të shqiptarëve, Europës dhe gjithë botës, si një qeveri e ardhur në pushtet me paratë e krimit dhe me fuqinë e bandave dhe kriminalëve. Ndaj, ora po troket në minutat e saj të fundit. Mbi veprimin ose mos veprimin e drejtësisë dhe atyre pak prokurorëve kurajos e të ndershëm e të pakapur nga Edi Rama, nuk varet më thjesht dhe vetëm zbatimi ligjit, por vetë paqja sociale në vend. Abuzimi i drejtave të qytetarëve, nga u Nazare tek studentët në fakultete. Mosveprimi i ligjit, njësoj për gjithë. Ndëshkimi i të pafajshëmve, të atyre që ngrihen për drejtat e tyre, dhe mbrojtja e kriminelve, politikanëve të korruptuar, do të çojë në një dhe vetëm një drejtim. Një përballje civile dhe marrjen e fatit të qytetarëve në duart e tyre. Ne, si opozitë, Partia Demokratike dhe unë kemi bërë gjithçka që këto probleme kaq të rënda të drejtësisë, të drejtave të njerëzit, demokracisë, me efekte kaq të tmerrshme në mirëqenien e qytetarëve, në ekonomi, në gjendjen e papunëve, në punësimin e të rinjve, të gjenin zgjidhje përmes rrugëve institucionale. Por ne nuk do të qëndrojmë duar kryq, as do të vazhdojmë të përkundim shqiptarët në një ëndër të gënjeshtërt, as t'i lejojmë këta politikanë të korruptuar me nënkryen Edi Ramën të vazhdojnë të zhysin Shqipërinë në këtë gënjeshtër. Kjo gënjeshtër duhet e do të marrë fund. Një përballje totale për të rikthyer drejtësinë, kushtetutën dhe pushtetin në duart e qytetarëve nuk do të vonoj. Ndaj bëj thirrje çdo shqiptar i ndeshëm dhe institucioneve të pakapura nga Edi Rama të bëjnë detyrën e tyre përpara se të jetë tepër vonë.